spak me SPD-s dhe PS-s, nga Rulan Qafoku. Pas 2 vjetë e 5 muaj nga ngritja si institucion, spak po synohet nga të dy krahët e politikës. Tashmë si Partia Socialiste në pushtet dhe Partia Demokratike në opozit, janë në ekspansion të strukturës e posaçme antikorupcion. Dhe kjo ka një domethënie të madhe. Ose qeveria dhe opozite janë të friksuara të dyja prej spak, ose vërtet spak nuk është në lartësinë e detyrës për të cilën u themelua aqbujshëm. Por cila është përgjigje e vërtet e kse pyetje? Më 19 djetor të viti 2019, u betuan tek Presidenti Republikës Ilir Meta 8 prokurorët e partë të strukturës së posaçme antikorupcion: Altin Dumani, Arben Kraja, Behar Dipra, Edvin Kondilli, Elida Kaçkini, Enet Nakuçi, Enkeleda Milonaj, Klodian Braho, janë prej asaj dite qendra e rëndesës së drejtësisë shqiptare. Drejtuesi i SPAK Arben Kraja, i cili u zgjodh pa atë ditë ta drejtojë këtë strukturë, është parë për opinionin publik si rrallë kur më parë, po aq i rëndësishëm në piramidën e shtetit sa kryeministri apo presidenti i Republikës. Por çfarë ka ndodhur në këto 2 vjet e 5 muaj në SPAK dhe me SPAK? A ka arritur ai pritshmëritë? A ka vendosur ai të korruptuarit e politikës përballë ligjit? Dhe a e ka luftuar ai atë pjesë të politikës që është kthyer në turpin e shoqërisë shqiptare? Gjatë kësaj periudhe, SPAK ka hetuar një numër të konsiderueshëm çështjesh, të shoqëruar edhe me disa arrestime ndaj politikanëve, por asnjëherë të mjaftueshme për pritshmëritë që kishte masa e madhe e shoqërisë shqiptare. Niveli i lartë i korrupsionit dhe niveli i ulët i luftës ndaj tij. Më 25 janar të këtij viti, Transparency International publikoi raportin në të cilin Shqipëria kishte bërë hapa prapa në luftën ndaj korrupsionit, duke ulur një vend nga vendi 36 në të 35-tin. Nga 180 vende për të cilat përfshin raporti, Shqipëria rendite në vend të 110 në botë dhe një nga vendet e fundit në Evropë. Edhe më i rënd bëhet ky raport nëse bëhet një krahasim me 10 vjet më parë, teksa Shqipëria mbetet në vend numëror për sa i përket po luftës ndaj korrupsionit, një nga premtimet e mëdha të socialistëve kur erdhën në pushtet në vitin 2013. Ndonse e përmend SPAK-un si një hap të rëndësishëm në këtë luftë, raporti nuk i jep më shumë pikë Shqipërisë, duke mos e evidentuar ende efektive këtë strukturë. Pra u që e bën të rëndësishme raportin e Tijas është fakti se ai shigjeton të dyja si qeverinë dhe opozitën kur theksonte. Ajo që mungon është vullneti politik për ndryshimin real, ndryshim praktikash, ndryshim të sjelljes institucionale, në të njëjtën kohë që miratohen ndryshime në ligje dhe ndërmerra rregullore të reja. Nisur nga ky raport, është e lehtë të nxjerrësh konkluzion që të paktën deri tani SPAK nuk ka ndikuar në uljen e perceptimit të luftës ndaj korrupsionit dhe si e tillë, pas 6 vitesh nga miratimi në parimi reformës në drejtësi dhe 2 vjet e 5 muaj nga ngritja e SPAK, Shqipëria ende lëngon me plagën e korrupsionit. PD në luftë të pandërprerë ndaj SPAK. Ndërsa të gjitha raportet e rendisin Shqipërinë ndër vendet e para në kontinent me nivelin më të lartë të korrupsionit, gjatë kësaj periudhe, SPAK nuk ka arrestuar politikanë që abuzojnë me fondet e shtetit dhe SPAK nuk ka arrestuar politikanë që kanë abuzuar në të kaluarën me fondet e shtetit. Po si është sjell politika në këto 2 vjet e 5 muaj ndaj SPAK? Duhet të themi se shumicën e kësaj kohe, opozita dhe specifikisht Partia Demokratike ka qenë kundër SPAK. I gjithë leadershipi opozitës e ka akuzuar këtë institucion se është kapur nga mazhoranca dhe se kryeministri Edi Rama e kontrollon duke bërë çdo doja e me dosjet dhe çështjet. Të njëjtët politikan të opozitës kanë deklaruar se kryetari SPAK Arben Kraja është njeriu i Edi Ramës aty. Për Krajën dhe prokurorët e tjerë janë publikuar të dhëna familjare që sipas tyre tregojnë se janë marioneta të Ramës dhe benjaminëve të tij. Pa mbushur një vit nga ngritja e SPAK, kryetari opozitës Lulzim Basha e etiketoi nul këtë strukturë duke cilësuar se kishte frikë ndaj qeverisë. Në një nga deklarimet e tij më 8 dhjetor 2020 ai tha: "Ja çfarë bëni ju? Thirrja për SPAK. Zotrinj, ju inkurajoni vjedhjen. Hajdutrinj. Bashkëpërgjegjës si shqiptarët nuk po marrin masat lehtësuese, kanë 3 javë një ditë që po i përsëris ditë për ditë. Sot është koha të hapni gojën dhe të kyçni në pranga antarët e grupit të strukturuar kriminal, pasi shqiptarët nuk po marrin dot lekët e tyre edhe pse paguajnë taksa." Por ndërsa kishin filluar përplasjet brenda Partisë Demokratike, kandidatja për kryetare e kësaj partie, Edit Harxhi, u drejtua SPAK për të hetuar kryetarin e partisë në të cilën ajo aderonte. Më 19 korrik 2012, Harxhi tha: "Unë mendoj se PD është krejtësisht e kapur, jo vetëm nga Zoti Basha, por është e kapur nga oligarkia në përgjithësi. Zoti Basha është antar i kësaj oligarkie. Vetëm disa ditë më parë ka pasur në disa media të dhëna mbi aferën në portin e Durrësit. Kjo tregon se PD është futur shumë thellë në disa kanale. Nëse janë të vërteta ato që thuhen, çukunati i tij është ortak me njërin nga ata që kanë fituar tenderi 20 miliardësh, është lidhje drejt për drejt, ndaj SPAK duhet të hetoj." Por sulmet e vazhdueshme të Lulzim Bashës ndaj SPAK ishin asgjë kur më 4 shkurt 2022, papritur, nga mosbesuesin më të madh ndaj SPAK, u kthye në besuesin e madh duke i kërkuar të hetonte ata që i quante trekëndshi i Bermudës. Tha Basha atë ditë:
Mund ta lëm Ilir Metën që me dorën e Sali Berishës të marrë votën dhe t'i çojë prapë te Edi Rama. Të tjerat janë proçkulla. Shikoni si bëhen bash kur i cënohen interesat. Në vitin 2018, Berisha dhe Meta firmosën dhe sot janë kundër vetingut. Unë u them, merri akuzën ndaj meje dhe çojeni në spak. Atje të bëhet vetingu i politikanëve, i familjeve të çdo kujt dhe familjeve të kujto. Duan të bëjnë shpifje. Të tre i bashkon frika ndaj vërtetës. Shkoi edhe më fort pak javë më pas kur me zë dhe me figurë dhe nominalisht Lulzim Basha kërkoi që spak të hetonte Sali Berishën për faktin që është shpallur non grata nga SBA për korrupsion. Lulzim Basha u bë kështu politikani i parë shqiptar që paraqiti publikisht kërkesën publike që Sali Berisha të përfundonte në spak për faktin se ishte shpallur non grata nga SBA. Ky ishte një kapërcim tipik bashist që nga një mosbesues shumë i madh tashmë po kërkonte ndaj strukturës antikorrupsion që të hetonte kumbarin e tij politik që ta hetonte atë. Kishte ndodhur vërtet kataklizma. Ndërkohë, vetë Berisha në mënyrë permanente nuk ka besuar te SPAK. Edhe ditën e shtunë ai përsëriti frazën se SPAK dhe reforma në drejtësi është bërë për të vënë drejtësinë në kontrollin e Edi Ramës, madje edhe të ambasadores amerikane Yuri Kim. Edhe Rama dhe PS kundër SPAK. Por prej një jave ky mosbesim ka kaluar në krahun tjetër të politikës, te majoranca. Vetë kryeministri dhe kryetari i PS-s Edi Rama është kthyer në dyshuesin dhe mosbesuesin e dytë të madh ndaj SPAK. Akuza numër 1 e tij ishte për mos arrestimin e ish kryeministrit Sali Berisha të shpallur non grata nga SBA dhe presidentit Ilir Meta. Ndërsa të mërkurën e 11 majit, në një konferencë për shtyp bashkë me ministrin e drejtësisë Ulsi Manja, bëri publike pasuritë e 10 gjyqtarëve dhe prokurorëve të larguar nga sistemi pas vetingut dhe që SPAK nuk ka hetuar ndaj tyre. Kur më parë SPAK nuk ishte marrë goditje nga e djatha dhe nga e majta njëkohësisht, duke u bërë për herë të parë një sanduiç nga presioni dypalësh. Deri në atë moment SPAK nuk ishte reaguar asnjëherë. Por drejtuesi Arben Kraja e theu heshtjen duke u kthyer kryeministrit me fjalët se SPAK punonte me kallëzime dhe jo me deklarata. Ndërkohë, duke raportuar në Këshillin e Lartë të Prokurorisë, Kraja pyetjes nëse SPAK punonte nën presion apo jo, ai u përgjigj: "Të gjithë prokurorët dhe hetuesit janë të ndërgjegjshëm, kohetojnë. E dim që do të ketë opinione të ndryshme. Presione. E rëndësishme për ne është të jemi korrekt me ligjin, të vlerësojmë provat. Kto u kam thënë edhe prokurorëve të vijojnë punët me provat. Nuk është problem shqetësues për ne." Në lidhje me pyetjen e dytë, unë mendoj se ne punojmë në koherencë me BKH-n. Oficerët janë të rinj, por po mësojnë. Por çfarë do të thonë ka fakti që pas 2 vitesh e 5 muaj nga themelimi, as PD dhe as PS nuk besojnë tek SPAK. Përse e sulmojnë si opozitarët dhe qeveritarët? A ka goditur SPAK vetëm majtas për faktin se PS nuk ka marrë në mbrojtje publikisht asnjë politikan të hetuar dhe të arrestuar prej saj? Përse kryeministri Edi Rama është përtheu ndaj SPAK pikërisht tani? Mosvalla i ka informacione se bashkëpunëtorët e tij të afërt janë targeti SPAK. Dhe mund të arrestohen? Në mbrojtje të SPAK, duke shigjetuar Ramën, doli ambasadori e SBA-s Yuri Kim, e cila tha: "Pikpamja e SBA-s është se kur shohim reformën në drejtësi, do ta dim se vërtet ka pasur sukses kur të mos quhet më normale apo me vend që udhëheqësit politik, qofshin në pushtet apo larg pushtetit, por sidomos nëse janë në pushtet, të bëjnë thirrje për ndjekjen penale të individëve specifik. Ajo që duam të shohim nuk është përmendja e emrave specifik, por një sistem drejtësie të ngritur dhe institucione që kanë si vullnetin ashtu edhe aftësin për të zbatuar ligjin, barabart, për këdo, në mënyrë që askush të mos jetë mbi ligjin. Ligjit e aplikohet barabart. Ndaj pres me kënaqësi ditën kur mund të kemi këtë besim tek sistemi drejtësisë së Shqipërisë, tek prokurorët dhe gjyqtarët e Shqipërisë." Ndodhur në këtë situatë, ka edhe një pyetje tjetër. Mosvall, duhet të themi se mosbesimi vjen nga fakti që edhe pse shoqëria ka shumë pretendime, sulmi nga qeveria dhe opozita të lëtë kuptor se SPAK po tregohet e pavarur nga politika. Informacionet janë që SPAK ka në hetim dosje të rënda si Qezdia, inceneratorët, check-up, kongjestioni sterilizimit, shpërthimi i gërdecit, privatizimi i klubit Partizani, por ende nuk ka konkluzione. SPAK ka vetëm një të drejtë në mënyrën e punës së tij si institucion, që zbardhja e dosjeve që ka në hetim kërkon kohë dhe në 2 vjet e 5 muaj nuk mund të kompensojnë atë që është bërë në 32 vjet. Por SPAK duhet të kuptojë padurueshmërinë e opinionit për faktin se pandëshkueshmëria është bërë e tillë në Shqipëri që politikani korruptuar cilësohet si i zoti dhe ai duti i parave të shtetit mbetet ti varet në qafë një medalje. Se SPAK është në presion nga PS dhe PD, kjo është evidente dhe nuk ka asnjë dyshim. Dhe kjo tregon se SPAK po godet korrupsionin si majtas dhe djathtas, pa bërë asnjë dallim. Dhe kjo mund të quhet fitoria e parë kësaj strukture. Por që SPAK duhet të zgjerojë rrethin e të arrestuarve. Edhe kjo është evidente. Një ark me peshkë një zëvendës ministre të parandësishme kundrejt korrupsionit aktual dhe të dikurshëm të pushtetit nuk është asgjë. Të dy palët kanë gjysmë të drejtë kur akuzojnë SPAK që nuk ka arrestuar ata politikanë që kanë abuzuar. Dhe që kjo gjysmë e drejtë të bëhet e plot, SPAK duhet të vijojë të hetojë majtas dhe djathtas, pa u ndikuar nga askush dhe pa u bërë palë me askënd. Sigurisht, me prova të besueshme dhe jo me akuza politike.
Shoqëria po pret.